Pasha shpirtin e motrës kur. Mos fol budalli. Okej, për ka Asi pra? njeri në botë s'më ka kërku Sami për kunëzi. Pasha që s'di që ku uj. Pasha i këtuj si s'ka jetë pa ta në qoftë se Sami nuk më ka lut 1 000 000 herë. Unë mos e gjesh qa fëmin tem zgjallë, më ka lut 1000 herë të lutem arën, se më njeh familjarisht, do më thonë një rreth, të lutem arën, mos u zë me kënd, që se ke nevojë për një gjë, një më i rrejt të largohu TikToku. Jo më larg edhe se para do dish, se më ty të urni tjetrit. Mos më bën, mos më bëni sekret me bën bën tona. Okej, valla, besoj, okej. Fjala jote. Zënë po se një tyra robi sapën, lidhe me mua mos i bini. Ma pas çka keni ju bën një. Po që s'më ka lut 1000 herë, arën, të lutem. Kryet e fëmisë, familjes, largo prej TikTokut, që hape firmën se din se ka marrë nërtimin, hape firmën një më edhe më u fut në terren, në Milano me bën nërtime sene. Le TikTokun, le i sherët, të mu lut, o vëlla, ai nuk është Sami për sherr. U shumë, ata themi diçka dhe vënë vatën vesh. Vënë vatën vesh. Se unë e një jetën, nuk jam psikopat, unë flas pak, po di shumë. Nuk është Sami për sherre, nuk i dën Sami sherret në shqiptar, se e kam njoh më mirë se ti. Me dosh Sami Dubai sherret, o bandit. Më vrap ti lumi zët tonë dhe kanë 30.000 euro, na kushtojmë të tonë, ti e di shumë mirë. Jo, po, jo, po, po, 7 ditë. Gënjen. Jo? Gënjen. Po pse sa kushton ti? Kanë pagu edhe më shumë rët. 2500 euro kushton. Kanë pagu më shumë. 3000. Kanë pagu shumë e më shumë. Bandit, lutem, kam vëlla. Sa pa të pagu ti? Kam vëlla. Sa pa të pagu ti? Sa pa të pagu ti me shokun tënd në Unë Amerikë? për këtë non s'kur s'jam turr me ty me zemër më shok. Pse kam Doncaster, sa pa të pagu ti dhe shoku jot? Unë kur më shok, e ka i bërë reklam vetit. Për zotën e madh me pagu unë ishe i marrun ti. Po, Pasha kokën e familjes marrën, edhe me pagu në hunë mbëzhan, valltar. Po jo, mos e rajn publikun, ke marrë djelte e shumë grimës në telefon. Kem për mua, ti për mua, po jo, se këta mendojnë se mua mesh. Ti për mua ke marrë në telefon djelte e shumë grimësit, i ke marrë në telefon kushit mi. I lam autoreklamat, ishte marrë beti të sa. Ke marrë do kushit mi në telefon, edhe ju ke thonë për mua. Je të rrejt. Ti. Je të rrejt. Ti je manipulues në live. Mos u bë manipulues me mua se nuk të shkon. Mos e shit babën demek të turna e të bëjnë. Nuk më bën asgjë kusho. Ti Sami, Aleksi, Klevio, kur njëri për ju s'kan Mua të morë bora, dhe më po trimin mua Aleksit ka thënë vetë degenerë. Ropte motra, edhe e kom kap edhe ka thënë fal. Pasha këtë nënë se ka rrejt, se Pasha këtë nënë se shit kush ndesh me dit, ndesh me dit edhe kap edhe ka thënë falje. Do me fol me mua. Ta them drejtën. E jeni mundu të thonë. Jeni e ka provue, e ka provu se e kom kapshër, e ka provue. E ka provue. Është mu mulën kjo, e di shumë mirë. E ka provu ai. Merre pyetën. Ja këna po ashtu tash. Merre pyetën në telefon. Ose bjesh në live, ta pyesim bashkë. Mos bë autoreklam. Merre futën live, merre futën live, merre ta fusim live edhe në sy ton kom ja thon, a vërtet që kjo është gjë si kom mes me O bando. Bando, unë thash për autoreklamat e ljen. Unë të thonë për shka ti më O vlla, unë qosha që unë i marrë opshim nëse s'ka nëse s'ka historia si më ka si më ke thënë kështu para teje, masi deshte me përmend Aleksin. Jo, tha ti më shokun. Qo, qensha që unë i marrë opshim nëse s'është e vërtet. Sa më ka thënë unë kështu në live. O shok, a kena po me lojë me sytë tonë live? Dakord. Aleksi nuk më shajt me rob vetëm prej miqve ti se unë jam rrit me miqtë e tij në parë, ndesh me ditë. Jam rrit me miqtë e Aleksit, në lfort qysh mi. Herën e parë e kom lënë prej miqve të tij. Nuk e interesant punë tuja mu për kryet nënës për mu një ton miza. Që ta dish, unë për shok si hap pi, si na miza, si na miza kushë të thonë. Miza jeni pasha familjen për mu, të tonë. Mos di që jam kam gatron, më akuzove mu për diçka ti. Edhe të një argument të një e ku më akuzove të betohen vort motës. O kusho, me që the, me që the ti si mund së një bi Aleksit, a më ke thonë ti merre Aleksin? Po unë i kam shku, kam një men ati, A më ke thonë mu, ti, a më ke ofru në telefon WhatsApp merre Alex Vishën? Po. Në Londër. Po. Shumë bukur. Shumë më the, pa, ma si sta merr menja se si një bëjnë Aleksit, për shumë the mu bjerë Aleksit për 100.000 euro. Po ti shqiptar, gjë me vëmendje. Aleksin e diton shqipnia se kam pas qef miro, e ka pas qef më mra se kena pas probleme tona. Diferenca se nona se motra se kena shakur njëri tjetrit. Kam shku asun me ta se kena shot kur në motra njëri tjetrit. E diton shqipnia se më me fol, kam shku kam hi te lokali mren. Në koms, pa e marrë vesh ti, as kërkush as live, as i gjo, i kam thonë shok, jam një to për një tok sene, se unë dëshoj e më kanë bo, tu i ra njerëzit më kanë thonë kesh ti. Kam marrë Kuranin, ma ka ullë si bon shqiptari, shqiptari bin, me dorën Kuran se unë s'kam fut njeri një teme me të I kam shtrëngu dorën, e kam i punë teme për mu në rregull. Edhe se kam ula se kam ula. Të njëjtën veprim kam bërë unë shok. Nuk e di, ty të kap shumë në ditë në live shok. Për mua më ma kush një tonë live. Po kush, unë ta po për sha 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 shpikë kam se më më ke ofruar 100 euro Mira Aleksit. Ha? Ti më ke ofruar mua Mira Aleksit në Londër. Jo ti, më se si si zot. Mu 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 më ke thonë, ai bje ti jap unë kesh më ke thonë. Më ke thonë kam një Me çe me çe me me çe me çe po më thuaj kam frikën. E unë të thash, unë të thash, kam shkue, i kam shkue, edhe më ka thënë valla s'kam punë me ty të kërkoj falje, e kena vënë dorë njëri tjetrit, e kena më punë, më thonë, desh me e ditë. Shiko, ajo ka 3 vjet që të thonë ti. Sa për frikë, sa për frikë unë Aleksin. Bjer Aleksin po të shnu, bjer Aleksin po të shnu live, folim treshën. Folim edhe treshën, nuk ka problem. Argumente që të folët janë 2022 më kanë arrë se më pa kanë vetë i lirë, kisha shku si që kam shku e nuk ka kanë nevojë. Mos më bëse ja shaj robt Aleksit që dash i thom, i ke thonë Aron të kom shurr banditin në krye. Jo, ja shaj robën që dash, e ja shaj, ja shaj në sytë tënd. A kupton? Në shok se tani do me bën. Nëse të ka thonë ky ty kush do ashtu unë ja shi rob në pjell. Nëse të ka thonë. Nuk ka thonë shok e këna. Nëse të ka thonë Aleksi, nëse të ka thonë kush, ja shi rob në pjell. Okej. Nëse të ka thonë kush, kupton? E kom pa, ja kom të zini, kom të sotë të Për zotën e madh. Nuk të marrin muhabetet ty as. Jo, vlla, si e ka thonë, unë të thash. Arsyeja ku më ka thonë ai kisha do, unë jam kon shok me dhëndrat e vet, jam rrit 7 vjet më ka një pjat. Unë nuk më shaj direkt çfarë se për respekt atyre. Tha po të vedha, hajde, ço më tash të vi aty për 2 minuta. Po ka ardhë e ka provuar pra më ka thonë. E nuk e dim na çka ka thënë. Po na live po am si kingjë. Si kingjë? Unë unë i thash, nuk ka si kingjë, unë i kom thonë, për çfarë vje Alex, nuk ma kom ka thonë, ma kam live-in. Për çfarë do marr për 5 minuta? Mirë pafshin. Respekte. Ju kap një... Me që deshte me fol? Me që deshte me fol? A do një me ja thonë gjona të sy? Që do gjona të sy? Pa robt e motra mi ka afru, e shimi pon, please, bjeri robt e motra më ka thonë. Aroni, me që dhe... Me nuk Aroni si ja kom frikën. Kalo mirë tash. Do një të vërtet aty, ja shesën të vërtetat krejta, një ka një. Mos harroni karin. Sa do të vërtetat? E ti ti bani, ti bani si nishë ti s'uni bani gjë. Ti shkovi dha dorën Aleksit. Unë vdek familja nuk e më dhën dorën, se ku Aleksi çdo nëse jam ka rënë fjalë. Jam djali më kur. Fut në shtu live ta diskutojmë çka ka ndodhur mes me ti. Fut Aron, Aron gangsteri, gangsteri për dëshirat e Europës. Fut o Aron gangsteri Aleksin, edhe ta pyesim fytyrë për fytyrë. Edhe kështu, kështu puna çuna, një ka shumë sekrete, sekrete, na sheta me rob shpije, na sheta varikarin. Po jo më shtanë të vërteta, o bish. Tash më hi me rrajt. Se tani vetë kam kam ok e përmend. Edhe unë do t'ju them të vërtetën juve vëlla, se s'uni mohoj, shtanë të vërteta çka ka ndodhur mes meje atij. Pavarësisht se kom përmend kurr, se s'm ha kari, se njerëz më njohin mu në rrugë. Njerëz më njohin o çuna. Njerëz më njohin në rrugë, nuk më ha kari pse s'më njohin çta më tërshima tas tjerash. Kupto? Kur i thash unë kapi trupa, ju kapni karin, du të me kuptu ai që më ka i thënë unë atij. E din shumë, e din shumë mirë njerëz ku shokët e vetë, ku shujt e vetë, njerëz që më rrethojnë, njerëz që janë afër meje, e din shumë mirë se unë ja qi motrën pjellë më të burgut ta ndaj mendjen. I shkoj aty ku atë shtëpia dhe e përshëndeti nice. Nice, i kom përshëndet shumë tjerë dhe këta kur i kom përshëndet gangstera, mo gangstera si këta, këta si quj fare. A doni me ditë trash të muhabetin, se s'du me fol nëpër live se në kam ndjek shteti. Kom përshëndet gangstera më të fortë si këta se më rrut kari fare ku ta ndaj mendjen edhe për këta. Qështu është e vërteta. Jo, më po deshti me bo me fol. S'bo me bo me fol mu, o vlla, se mu lutka, t'japi shimi, s'kom, s'kom pas probleme me Aleksin që të ku. S'kom pas kur probleme, ato më thonë ka t'japi shimi, jo, please, bjeri. Hajde, bjeri, thonë që nuk i bie, o vlla. Ma mirë shkoj, thonë, pse ke pas punë me Aron, i më ka të rënë, më thonë se me i ra me lek, i kom thonë, vlla, se s'më ka ba gjë, o vlla. Se normal se na ka ra me najt me, me vllajën e tij në një vend, më ka ra me vlla me, me najt në një vend në karrike me ta, i kom pas nëndëshen bel me mu pas shu kari nëndëshen dhe ja kisha drejtu drejt. A kam kuptu? Po e pam, se ti ke pas qef, ti ke thonë s'e fali kurr. E ke shku ju ke ul te kafi Aleksit edhe i ke dhënë dorën Aron. Ke shku në kamëz atje, e ul me ta ke bo muhabet. Tani jam mis për ty, po unë nuk ja kom dhënë dorën atij pa fol me ta. Që ta dish ti? Ku ka shku, nuk e di, në kamëz a, në institut a, ku ka shku, ku di unë, ku, Po jo me mu, se deep down ju një të thonë dhe e kena pa kur e kena testu njëri tjetrin. Nuk ka intrig fare vëlla, po shton të vërtetë vëlla, deshti më përmend ja thash gjona çka ka ndodh. S'm ka rrajt san, shoh çdo gjona më ka ndodh me ta bish. Shnetin. Kur ka ndodh çdo gjona janë kon janë kon bise 30 30 dëshmitarë që aty kur, kur jena taku. Okej, jo s'janë kon vetëm një, se Aroni janë kon Itali, kanë ndjek Barbona. Po kur jena taku na, janë kon çadi të tanë prezent, e kanë pa. A ja kom ulë, a ja kom ulun ati, ai mua, sa ma bon, e dim na. Aroni, do me na tregu tash neve, ku i tutna. A kush o banditi nuk i ka hangër kurr një jetë kari për asnjë. A do më du, një jetë për 70 gradë me njëri tjetrin. Do pak e tona. Robt e motra sa për përgatim robt që dasha shaj robt e motra me lizdaz me me gjithë shana në motër vetëm se e kam kushin robt e motra nënën e tij e kam kushin robt e motra nuk më takon me shaj se robt e motra sa për paketim ajo që thoni të paketoj ja ushqi motrat mu m'pjell a kupto or motër shima po rreni ort rreni ort o motër shima se nuk jam nuk, mos më gjykoni për internetin se do t'ju shi rob rreni mu E më vdek familja, sa kom shku në tokë të institutit, i kom thënë atë takona, më vdek familja, sa kom shku, Jo ati, po dhe njerëzve të ati tjetër ku më kanë dalë, ju kom dalë në takim. Ora, ju më thoni sa doni, tani shike e shpata unë. Ka na tregon neve Aleksin, tash e pas kam frikun, po kur marrë shëtin telefon e kusho, shko aman të japi shimi pound, bjerja Aleksit, e ke ditë ti se disha të bëjnë në me disht. Apo se pas ke ditë kur mi ke ofruar. Kur mi ke ofruar shimi për Aleksin, me ra. Apo ke harruar. Ta pasa mush me enën në shadi. Si jara, të kanë nën sajë dhe tash ai me shoh të kisha shoh të rrot. Unë për shkak nëse i ka thonë gjonja shi rrot. Kushdo se ti ke thonë çashtu aro, unë ja shi rrot. Ja shi motrën pjedh. Ja shi familjen, e dini shumë mirë. Do të ka thonë kush o kush o ty. Kush do të të ka thonë ja shi rrot. Edhe në qoftë se ka një kundërshtim Aleksi, për çfarë çfarë thash në live unë këtu, hajde ja ku ja them edhe në fytyrë. Ja them edhe në fytyrë vëlla. Për çka ka ndodhur mes meje atij, ja them edhe në fytyrë. Çka kam thonë çtu sonte ja them edhe atij në fytyrë. Qosha çuni më kur nëse se them të njëjtat fjalë, të njëjtat gjë, nëse më ka rrajë një pikë muhabeti. Aron, me që deshte me ditë janë, se kosha shumë shumë i interesum për çështjen tonë. Po në o vlla, deshti me më pyet, a ja kam frikën unë Aleksi, deshti me hap, deshti me më bë me shajt Aleksin. Kupto? Unë ja tregova historinë çka ka ndodhur vërteta. Komplet. Ai si besohet, mu nuk më plas kari, ai besohet atij si, si besohet, po i besohet se mes mi pas besuar se më kish thonë, se më kish thonë të japishim mirë rre bjerja Aleksit. Bjerja Aleksit. Kupto, shështu më që ka qenë e vërteta. Shështu. Bjeri tha Aleksit. A mundësisht 50 Jo, më deshte me ditë vërtetën, çka nga vërteta o kusho. Thjesht e tregova të vërtetën, nuk e rrajnë rë. Shnatin. Edhe ti ja ke pranu, s'ja kom pranu, se me pas pranu do i kisha ra rob. Rob të motra, më vdek familja, më t'ja kisha pranu do i kisha ra Aleksit, më vdek familja. Po s'e kom pranu se nuk jem qashtu djalë, nuk bëj gjana me lek. Po se më ka bon gjan personalisht mua, nuk më hakari. Nuk më hakari. Edhe atë ditë si se kom shaj në live, ka qenë vetëm hatri miqve vet. Edhe mas na jena shaj, jena përlaj, jena janë punë tona që kena bon privat, jena taku e di edhe ai e di edhe unë. Një herë e mirë për gjithmonë, që kjo e vërteta. Qa krajt kurde?